ikonat e Partisë Socialiste gjatë këtyre 30 viteve Arta Dade e ka cilësuar manipulimin e së dielës së votimeve Monisë nga Rama si një keqardhje për një forcë politike që ka pranuar të ulë zvergun nën këmbën e Edi Ramës edhe të rilindjes që sollën sipas saj, vese dhe praktika nga të cilat bëheshin kujdes të mbroheshin nga kundërshtarët. Në një përgjigje mbi komentet në një shkëmbim opinionesh në Këshillin e Ambasadorëve, Arta Dade ka deklaruar se Rama dhe grupimi i tij rilindjes së sollën në Partinë Socialiste vese e praktika të cilat kjo parti nuk i ka patur të vetat. Ndjehem mirë personalisht që i kam kërkuar të largohet keqardhje për një forcë politike që ka pranuar të ulë zvergun nën këmbët e Edi Ramës e të rilindjes që sollën në Partinë Socialiste vese e praktika nga të cilat ne bënim kujdes të mbroheshim ndaj kundërshtarit. Ata që janë konformuar me të në një shkallë më së të vogël kanë ngritur nepotizmin në sistem, kanë pranuar eliminimin e garës në parti, kanë heshtur për interesat e tyre meskine. Socialistët e sakrificës nuk kanë lidhje me asgjë që turpëzohet nga Edi Rama, shkruan Arta Dade në përgjigje të një mesazhi të Shpëtim Çaushit.